Këtë fundjavë nisin ndeshjet e gjirës së parë dhe të dytë të ligës Gjergj Kastrioti, një bashkëorganizim ky i Federatës së Voleybollit Kosovës dhe asaj të Shqipërisë. Ekipi vllaznis drejtuar nga Artan Kalaja ndeshjen e parë do ta luajë në transfertën kosovare, duke u ndeshur me ekipin Skënderbeu, takim që do të zhvillohet në Pallatin e Sporteve Bill Clinton të Ferizajt. Duke folur në emër të Kuqebluve, një nga voleybollistët titular, Gersi Jula, shpreh i kënaqur për përgatitjen e skuadrës, e cila sipas tij gëzon formë të mirë sportive, duke patur si objektiv fillimisht kualifikimi në grup e më pas trofeun. Ekipi ka ashtu punu masivisht për çdo ditë, po besoj që do presim vetëm fitore. Objektivi jonë është kaluar 2 vendet e para dhe pastaj bëhet maksimumi gjysmëfinale dhe finale. Sa ashtu pse jo dhe fitimi i titullit. Ekipi është shumë konkurrues si në krahasim me vitet e tjera, pavarësisht se ka ato oscilacionet e veta dëmtimit, po ashtu dhe ulljet e ngritjes që i ka çdo ekip tjetër, po besoj që si mjet do jena shumë më mirë se vitet e tjera. Kosova në krahasim me me ekipet që kemi ne, vitet e fundit ka bërë disa hapa më net se ne, po shpresojmë që ne fitojmë paktin me rezultat 3-0 ose 3-1 që pikët jenë plota. Pavarësisht se ata kanë disa lojtarë të huaj që janë nivele shumë të larta, por besoj që do fitojmë 3-0 ose 3-1. Shpresoj te ekipi. Krahas aktivizimit në ekipin e parë si titular i vllaznis, Jula kryen me sukses edhe detyrën e zëvendës trajnerit të vllaznisë së femrave. Jam shumë komod, është nerë me bë nerë ekipit, sidomos qytetit, sepse vllaznia është emër i madh, edhe jena të mundu me bë maksimumin edhe këtu. Normalisht nuk e lajmë edhe sportin vetë mas duhet, por edhe pjesën e trajnerit nuk do e lajmë mas duhet. Do lajmë maksimumin për këtë gjë.